Nuk të momente do të qarëm dhe se cilat janë pikat apo fakte që i kanë pareqitur familjarë të 7 vjeqarë që hun bjetë në trajgjedin e gërdecit, prokurorisë po me spak, do t'jem në studio me kolegun Eni Ferhati për të qaruar këto pikat. Për shëndetje e eni, do të fillojmë me njëherë me grafikun e parë për të reguar disa nga pikat apo faktet që kanë rënditur familjarët e shtatveqarit. Ate, Eluneta, fillimisht nëse më lejon, duat të sëjaroj se, se kalzime penal apo materiali është dërzua në përkurin e përsaqme në muajnë shkurt të këti viti nga familjarët e shtatveqarit e risonë. Durda, i cili humbi jetën në, në ato tragedi. Në pikën e parë bëhet një përmdedje e njarjes dhe fakteve që tashmë janë publike dhe dijen, më pas është bërë një uh, sejarim si se si uh, personit që cili në akuzon familja Durda i ka fituar po themi mos ndjek e penarit në vitën 2009 me një vendim të gjukatës lartë, më pas për të kaluar të këpikat e tjera që janë renditur në prokurorinë e posaxme, bëhet fjalë për disa sjarime sepse e lartë në atë atërko pushoj jetimin ndaj Zotit Fatmir Mediu. Më pas për pos betejës në të familjarve lidhur me E gjukatat që ka patur dhe një proces tjetër ku u dënuan disa persona në gjukatat e apelit, një shoqat e organizuar nga, familje, nga familjarët e viktimave të gërdecit, ju drejtua prokurorisë për gjithshme që të bënë të sërish një kalzin penal për ish Ministrin e Mbrojtjes asaj koe Zotin Fatmir Mediu, por që nuk u morë parasysh nga prokuroria e për gjithshme dhe në këtë kontekst ato ju drejtuan sërish gjukatës lartë e cila vendosi që në bas të ligjeve në fuqit asaj kohet të mos uh, vion të shqyrtimin gjysor për akuzat që ishë ngritur ndaj Zodit Fatmir Mediu që kanë të bëjmë me shpërdurimin e dhe dhe shpërdurimin e dhe tyres si shikohet në kodin penal ushtarak që ka të bëjmë me urdhër uh, komandën në uh, bashkë uh, punim. Ja dhe në pikën gjash, ku përmendet që pas këti momenti, Prokuroria e Përgjithme nuk ka kryer as një veprim të mëtejshem për të rridërguar që në gjukat, ndaj këti personin, donë uh, pas në të kushtet putës e ligjit, nuk ishte asë një penges ligjore dhe prokurorët nuk e kanë partë të arsueshme për të drejtuar sëris gjukatës të lartë për të vijuar edhe procesin. Kalojmë të grafiku i radhës pasi janë të rënditura 12 pika në këtë kërkes. Po, si që theksova, shumë rëndësishme dhe kjo moment, ku në vitin 2011, shoqata e familjarve të viktimave të gërdecit, pra disa familje të organizuara në një grupim dhe shoqati, ju drejtuan prokurorisë përgjithshme të niste edhe njëherë procedimin por pas mos reagimit, i njëti subjekt kërkuesi ju drejtua gjukatës së lartë. Dhe gjukatëa e lartë në fakt është në grafikun tjetër, gjukatëa e lartë vendosit të rëzoj kërkesën me arsuetimin se kërkuesi ishte një shoqat dhe nuk legitimoj për këtë kërkesë dhe janë tisa uh, uh, parashikimet e tjera ligjore që nuk e kanë bërë gjukatën e lartë që të marë në konsiderat kërkesën e parashitur nga shoqata e familjarve që humbën personat e tyre të afrëm në tragedin e gërdecit. Duhet të kësuar fakti që kjo është vetëm një fazë e parë, kërkesa e prokurorisë posaq me drejtuar gjukatës e lartë, pasi në rrasë se do të miratohet kjo kërkes, as kushët dhe as zë nuk e pengon prokurorinë e posaq me që të mbari dhe veprimet të tjera e timori, qofte dhe përgjetur provat të reja shtesë, pasi në debatin juridik dhe kjo kërkes ka, po themi, kanë gjallur shumë dyshime për mënyrë nëse do të legjitimojt apo jo i prekëm edhe dy pikat e, po, e fundit për ta mbyllur kështu këtë pjesë sqarime të këtyre fakteve që janë paraqitur në këtë kërkesë. Po në grafikun e fundit që është edhe pika 12, pika më rëndësishme është ndryshimet kushtetuese të vitit 2012 që e kanë hequr kushtin për të kërkuar autorizimin dhe më pas kemi edhe ndryshimet e vitit 2017, të cilat nuk e ndalojnë prokurorin të hetojë deputet apo zyrtarë të lartë në rastin konkret deputet pa marr autorizimin e parlamentit, por për disa masa të tjera se si kanë kërkesa për arrest me burg, arrest shtëpije apo kontrol baneset, duhet meret autorizim. Por, pas viti 2017, për të vëndën e tim një deputet, nuk kërkohet pëlqimi apo miratimi i kuvendit.